Falim deret. USPE. Falim deret. Falim deret edhe artistet sonte që i kemi në quiz. Pas pak fillojnë asociacionet, a kshim çfarë gore për na zhvillohet, po falëndrimet ne jemi mirë njohës. Edhe si popull, ka herë harrojm, po si emision duhet falëndruar ata që ndihmojnë realizimin e emisionit. Kush janë? Klan Kosova, Art Motion, All Trade, që thëtë për gjdo tipe, për gjdo familje me plan si pas standardeve evropiane. Linda Premium Residence, kontaktoni me këtë kompani seriode dhe zgjedhni një banesën që juve konvenon. Në informatat të holësishme në 0800 77 770, All Trade Center, Linda Premium Residence. Prishtinë në shuplak të dorës së sheni. Faleminderit shumë, Linda Premium Residence. Kemi Depo, D-E-P-P-O, me dy P-ja, Depo, ka 50 markete në për Kosovë, qmimet shumë simpatike, diqysh t'hivet me najt me qatë qmim, mi thona, për dalim sonte, si janë shumë simpatike në konform kërkesave tona. 680 euro kursime, në më thonë është më rëndësi, të gjitha produktet jënë aty për mjë zgjidh, me plëcu në vojet familjare. Depo, Depo, blej dhe kurse. Një kursen pak pare, shkon me bleja 5 kursen. Pa, Depo, falim dejt, komot, qokolatat dhe shamponi du as. Edo falim dejt vetë vetje që pëfoli, unë umito të foli. Meli, a i gjetët se cila partnerën e vetë për asociacione, këtu kalzohët? Para asociacionit kom diqka tjetër. Hajde. Zbonë vështi neve me na pytë, po urna dhe na po të pysim ty diqka. Poezi nga rumi. Po, a bonë me të ndëgju, a pe kalion provimin pranusë. E lezova titull, a kreta? Po. A vishta shë, skena për mu. Pisho, Harbena, kërës një za përshdërast? Pisho. E donë. Me dashniku ka. A në heshtje, për thotë. Zgjodha të të dua në heshtje. Unë, Meli. A pishe sa zore komun? Koko, Meli. E. Spash, kush mi murë syzat? Qetë pëtova. Poezi nga rumi. Unë zgjodha të të dua në heshtje. Sepse brenda në heshtje, unë zgjerë refuzim. Unë zgjodha të të dua në brengën time. Sepse brenda saj, as kusht së të zotërën do të veshme e. Unë zgjodha të të adhuroj nga largë, sepse largësia mund të më mbroj për dhimbjes. Unë zgjodha të të puth me erën, sepse era puth me letë se buzë të mija. Unë zgjodha të të mbaj në ëndrat e mija, sepse në to ti nuk ke fundë. Bravo! Regjisore? Bravo! Nota sa? 9+. 9+. Ljosh, mi pas lezu ma herë, shka bo ma mirë. E kiton ma mirë se shumë aktorë, sepse zdinë me thonë po e gjithë. Shumë, bravo. Qatë po nivelli. Bravo. Urna? Urna? A, bravo. Ma fa Thank you.
Bal na ke fal busqeshje, a pet për klipin ta busqeshje. Jo më re, këtë din që jo me mrojtë për që ta thënë hajtë një busqeshje. Hajtë asociacionet, Meli me ekipin e vetë dhe Zana. A, Zana dhe Daniela. Janë shoqet e mira. Po, Zana dhe Daniela janë shoqet e mira. Meli o shefi, shtu a? Ju falem derit për këngën. Qëtoa Zana? Po, shefica. A t'ja njësi, Meli? Po, bon. A bëtë së dë, Meli? Syza ta më në t'i vënën, qëpëshe? Qa për hapim, Meli? O? O një. O një. Noa. Farë mëre po modi nua, barka nos. Tha pu tha boli, barka nos, bravo. No, po thot po modi. Ti po thu barka, barka. Barka! Bravo! Peshkimi deti lumi barka. Zgjidhja përfundimtare, Meli. E dini historin? Nuhit. Po, Noa, po, po. Noa, barka po. Që i ka marrë, ka dy kafsh, për më dhaj... Po, po, po. Përveç njerëzve, familjes vetë. Po, për mi pështu njerëzimin. Mas nëj, thua që është në malin Ararat. Se që ajo konë manel, ta që ushtë e rruj. Okej, edhe shkretoni kush u interesën. Me e li për fundim tërën, problema? Me hapë mos muim, vesh me hapë përgjigje. A doli me e li ka zona? Hajde, zanë, bëtë së dë? Me dë, po shkoj me Danielën. Daniela, sa? Dë një. Dë një. Mjalta. Muaj. Jo. Meli? Bleta. Jo, e hapim një. A, e hapim një. Detre. Detre. Kali. Shhh. Hajtë kalot e zonës. Zona, hapim një? Një hap një, hajtë D4. D4. Vera, verës, dverës. Miza, miza. Miza, po, miza me, në mjallë. Po me kalje dhe me mjallë të kuptohet. E, pra, për shatë kuptohet. Barka dhe miza. A kina mujtë? Po ki mujtë me dalën C ose në B, nëse e konë shumë e sigurët për D. Po e më konë, s'kallit. S'kem shka me bërë. Okej, mirë. A kësë gjithë për fundim tëre? Apo të shkojmë të Meli? E po atani, a bënd tash me përvu? Po, vesh me fërë, po nuk hup kur gjo. Mo nësh me hup këpucën a najsan, po tapim naj papuqek me shku. Do është në përvu masi barka, do është në përvu që... Hajtë jo, përkallojmë së të një ino. Ok, Meli? Dë apo cë e hapim një? Me hapë një, me e që lu... Duhet mi hapë një?
C1. C1. Syri. Syri. Përfundimtarja? Po? Koronavirusi. Jo. Zona. Shemiza, thash, mëse ka bartë. Me barë, ku hip miza në barë, këtë ka pru. Zona. Masë që sejkë. C4. C4. Fshesa. Fshesa. E fshesës, gjithmonë lipe këto trajtat. E syrit, syri. E syrit, i syrit, syve, gjithmonë do të mishë e ti kështu. Fshisa si... Fshisa, vla. Po fshisa si qashtë. A fshisa si... Nuk mundet më kona. Si vetë... Fshisa sa? Fshisa s'po thua? Zdi ju ne. Me di që shabon me melin. Fshisa syrit. Fshisa syrit do të më kona. Mi fshif syt, mi hek plunin për logën. Jo. A, loti. Jo. Loti, jo. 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 Sa, datër e mirë, Meli. Syzat. Jo, hapim një. E hapim. B2. B2. Pastrimi. Pastrimi, fshisa, miza. Hazan? Daniela Akoni të ri interesant. Hajde, Daniel, jep. Dhe sa të nërë fjallën Meli. Hajde, hajde, po të jep. Jo, përvej Meli njerë, zëse përvove. Përvej për pas që në përvej një një herë. A Meli, Meli, a përvej një shka, ta? Jo, sta, po, e parë që për insistën. Mësë për mërgum dhe i gëllëve. Jo, jo. Meli... Gjyni ato që i shkel një. Jo, sjena. Po e provova në herë, po lidhje, tash, po do në dhe një herë. Po divovaj, pastrimi, fshesa, miza. Kupi hapni ju, Zana, sa shkut ne e fjallin Meli? Hajde, hape. Hape një, Zana? Hajde, B3. B3. Kristalli, kristallore. Zgjidhja përfundimtore, bëmë e provu? Po. Daniela pëtët është uj. Uj. Pse, Daniel, nuk është? Për qëllire i fill. Se mes me marrë shpes. Se vela diti barka. Syri. Miza. Shesa pastrimi. Miza që i mula, miza të po. I lojnë ato puplat e këto që akal. I mula. Qka miza në barka, veç? Për në shë kam cili, të ula. A bon të bëja mu këti me provu, se se provu? Herë në qeter, Mili. E hapim një, Mili. B4, për thotë, Mili. Haski, kristalli, kristallet, e kuj, pastrimi e kuj, shhh, a kuku? A e gjete? Gjetë do këtë kolona bë ku ishis ma mirë se jotja, ki po, Daniel? Ma pak stres. Po, po. Hojde vërë ty, a din diqka. Po talo ty. Me ndani ju ndërko. Ameli? Kristallet e kuj. Pastrimi i... Shka me pastru? Shpirtin. Po, po, që kjo haskit i shka... Qaja s'pës... Qaja nuk po... Po. Po. A për din ambasadori drenicës dhe në oksigen? Po, normal, harovam, ka dole me se o bua det me vetë. Thuju... Zanë, a për hap një? Për hapim, benishën. Bë një? Po. Mali. Haski. Kristallet.
kristali, kristalore. Haski është, se bashkë një mon haski. Po, mu një maj, po. Qeni, për, që është i përstashëm? Ku, në për? O, dhe mo këtë ju kalzova. Në përgjëti. Jo, së është përgjëti, jo. Kjo është si qenë si ujkë që i thujnë. Kolona B? Gjuetia, jo. Jo. Jo, dhe Meli. Së thash. Ku e thash? Në atën e mirë. Meli, që dy apo që tre, Meli? Që tre. Që tre? Njeri ju. Edhe njeri ju ka, që asi, ka pos të shijet. Për para në kanë thonë armeqët, shqiptarët janë bisht! Bra! Sakt! Si të the shqiptartë më njerëja që lovan? Meli përfundimtarja. A që s'ke që kjo përfundimtarja? Po, bishti e kolonës së. Barka, bishti, miza. Zana, ki ide të mirë, se ide ka dhe Ilberi, po. Po, bre. Dëqysh, te beja për mdo këtë kaltër, du të më konë. Ose hiri, diçka. Puna e haskit krit, qartësi, diçka që ka qartësi. Kaltër, kristalet po, e kaltër, ta. Okej, okay, po. Po. Dëshirë si bëhe kristale, ama, kristale, si kanë bjenë. Si zgjide për fundimtore, hajtë, uzojtë ashtë, e kom një ide, po hajtë. Me lija, halonë me full zonë? Ja, lija, si s'ja qilone dhe ashtu hajtë. Hajtë zonë, për fundimtore, na? Mizan s'kem. S'kem, a barë kanë s'kem? Tash më s'na lidhe, në i sanë jo. Tash më s'na lidhe i qaj që ka bu... Frangisht kja, a? Dek, dhe mek. Bizon. Po, është profesionit tonë, dhe është më sajnë një lidhë, jo. Qëfar mizanskeni e barka që po dujnë atin mizanskeni? Në skenë, po, plako dhe detin nëse dhe një shfaqin e herë. Ku? Oh, yes. Melja, do mi përvu, do më ta kalëzu kolonën bë. Po, po. Bora. Bora? Bora. Pastrimi borës, kristallet e fjollave të borës, haski është qanë në përborë, që e bërë në gara, me skije, jo po i ngrejnësoja. Bora bërë pastrimin. A ki ide? Që tash? O një ide. Meli, përvo për fundimtaren. Ki... Skijator. Jo. Zana? Tash e hupim nëse... A? Po pra... E këmë, që 3-4 javë asociacionet 30, sonë të pak babot tash përkujtoj që është kape lypi. Shumë e thjeshtë. Ha... Ta mon për ju është. Isa të... Druri. Ha? Druri. Kush? Druri. Du më thonë, fejmë në lypë dru. Jo, ja, ja. Ka dhe drurit që si? Jo, se bora ka drurit. Bora ka drurit, bora drurit. Po, është të vërtet. Jo, ka dole, ka dole. Bishtin drurit... Këta zdruptarë zakonisht shesit borë, prodhoj. Po, mija drurit, ka mija drurit. E që është bre bora drurit ku... Sojnë bre lirë të shkojnë. Shka s'pëndi ke njëri, bora drunit. Jo, bre, po njërë. E që është bre bora... Hajde, men, hajde. Jo, po ti më hubit është në trullove me... Miza drurit, ki drejtë. Miza drurit. Miza drurit, ajo është... Hajde, bishti drurit. Tri i kënë, tri u për 7. Po të më trullove zana, ta kojti me dit. Ka soj, vit soj. Ani qënë vanë borës, bërlogi. Soj, që anë lidhet me mizën? Jo, las ka saj, ku shë përmeni saj në shtu? Po me borë tani. Ka që asi për borë, për bërlog. Kacia. Ha, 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 ha. Kacia. Po, bra, miza. Këtë hypen mizë, mi jo, kështë ljopat, e jo, së borë. Melet shkruja, asociacion dë. Zana, ti e para tash, pa përshpëriba. Regjisore që është ditë që të dore. Falem dhe e publik. Zana e para. Shkoj me C2. C2? Afrika Jugore. Apartheidi. Ideja bukur. Jo. Meli? C3? C3. Shtetet Bashkuara të Amerikës.
Njëri shtet është i njoftën që ka mas shumë të qasi, tjetëri shtet në rezerva ka, tjetëri shtet mas shumë të në histori që është gjithë me një vanë qasi shka. Hajde, regjisore. Po, thashën e... Hameli, për që kemi në ide? Noft? Jo, Ori. E hapim, do shbi hap gjithmon një. Gjithmon. Ani që pi hapi benishën, pi provoj Ori. Bë një, popullore kolona cë? Ori. Ori, bravo. Ori zi? Pse Ori zi? Nafta është orë i zi. Shëboa ka shku shumë me kolonizu Shëboa, përshka këto orë i që ka posë orë i dhe një me dhe qashë. Shëboa ka ma të mëdhaja në botë, e në Afrikë gore është gjithë. Po, unë thash nafta i... Nafta po jo. Ja qitën me nësaj, me së nëfoj. Ja ku du të nëfoj, kajtë dishka qete, me folë për shembol bërë të bërë. A ta provoj tash të bëja? Po. Muzika. Je. Meli? B2. B2. Qame? Volja. Bravo. E më knaqi, Meli. Qetësi. Volja dhe Ari. Ta është kush e ka rënë? Mund është më japë për gjithë për fundimtare, ose për shkojmë të zana. Në është është aty. Për shkojmë të zana. Zana, përdo më safer. Po, mëra. Mirë si ju gjejmë. Ajde, Oni. Oni. Numizmatika. Qëka është kjo numizmatika? Ma vonë mësojmë. Oke. Ajde. Meli, qëka është numizmatika? Meli? E hapim një Meli? Regjisora, se din qëka është numizmatika? E hapim një Meli? Është... Ku e hapim? A2. A2. Letrët, letrës. Marka. Qështë marka? Pula. Postojnë. Jo. Ajtë, otre. Otre. Rëshveti. A që kjo? Pushteti jonë. Jo, ma volë. Paraja, du të më kuatë. Paraja. Sakt. Pare, vale, ari. Dosma. Pata qef Meli dhe mja qëllu, dosma bre, pata qef ti me fitu për Meli bre. Pata shkrecu me fitu. O, për ljarë dosma bre jëndë. Sësht! A sështë? Sësht pravi që nështë ta. Po qeve! Meli, kolona 2. Kolona 2. Okej. Deni. Deni. Ushtria. Ushtria po këcejka? Këcen për këzibit ushtria, ku të vitën? A gjëta? Për do këta? Okej. Dat. Hajt, thuje. E hapin një me, zana? Hapin një më misë, bonu ma sigur që... Dede, Wesley Clark, ushtria. Nato. Për fundit ta, Deja, dhe në me apërgjigje, zanë? Po, hajtë. Për Dena, për fundit taren? Ti fa e gjitha? Su në gjonë, për që... Që, atë apë një teori. Hajtë teori, okej. Teoria mundu në penalizua? Jo, ku që nësë penalizoshtu. Hajtë, për shamë nëse Deja kemi luftën. Po? Zgjidhja për fundit taren bja martesa. Qysh? Ja, sështë lufta. Sështë. Sështë. Qysh tha? Pa fol pa lidhe për Melbës ja të veshin. D3 apo D4? D3. D3. Gramofoni. Gramofoni. Po ku? Vepra, Mel. Vepra. Kush gramofoni? Vepra. Ty më shumë habet që bëdjohë. Plak është qasi. Ude? Gramofoni. Plak a grama? Clarki, Clarki, Wesley Clark. Aha. E...
Ismail Kadare. General. I ushtrisë vdekur. Sakt. Qetësi që tash merr mbushje gjithë përfundimtarën. A s'ke që kjo përfundimtarë? Polona D. A për dina? Së thonë e dinë. Jo, ti më së thonë nëse Meli se dinë, thujë ti nëse e dinë. A të Meli pretë dhe pak. Generali u shtrisë së vdekur. Ja. Kushe generali shpis, Mel? Nona. Gruaja. Zgjita përfundimtare? Po. Jo. Po thotë generali shpis, më stash... Baba? Ismet Mulishi, shkoj e i. Zana përfundimtaren. Që se gjoni, kur gjo? Po mjen i natë me thonë. Bal i natë, pala. Se shumë klishe. Hajtë, më rëtuje në dyshë për qëfar i natë, se zdite kur gjo? O ka din me kush? Pa thonë, ti normal, më falë bëjtë bërtije, ti o gjyna... Ti gjë... O është gjëna kjo që jeton në tokë, kjo ka vendin Mars, Jupiter, kërti dim. Shkronja e tretë. Po dhe... Jo, jo, veç, një fjallë është. E treta? Për! Qetësi, ja, s'ka mundima, s'ka lidhje. Jo, s'ka mundima. Kretë, të gjithimi të barabartë. Se dini e që jelim na. Bal, bal, ja, ja, bal, bal, elbe, ja. Një shka që e në gra? Emër e mbi emër është ta? Po, na kina qitë vish mbi emnin e qati. Vish mbi emnin? Ho. Ja, ja, së më duke... General Gramafoni? Ja. Zona? Jo, jo, se s'ka lidhin e ju një mojmë kështu drejt për drejt, du t'pi rujt kuizin. No, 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 no. Vi avën qeter, na vi në kandidat qërë. Këtu i kemi shoqi, i kemi artiste. Po ata një të ri, po ti që shpëthu sëja është dhe pëja është, apo? Jo, unës përmena së. Shkronja tretë është për. Shkronja tretë o për? Po. Së nërvesh ajtë drejnica, shuj më burë. Po s'ka lidhë, ja, s'ka me një mu. I këda një mu? Hajtë orkestra. Blues, jazz, op. Ti mundohem pak. E, u mëtën të të një mu orkestra. Po orkestra normal. O ka të një manë, po o ka një manë me shërë. Polka s'kes? Qish? Polka. A thash polka? Shka thash? Shka thash? Polka, po jo, sësht. Ja. Sësht. Nalë ti lodhin mirë. Jazz, blues. Korzika. Me burrat, me burrat flisja shqip. Me grat frangjisht. Me burrat e misht, me burrat po përdu mi u zhvim, se mi bërën është shumë pedalojnë. Me burrat e mi luftetar flisja Shqip, me burrat e mi luftetar flisja Shqip, me gratë frangjisht, italisht. I shkur, i famshëm, Napoloni pra! Ishte, për para është përdorë me Napoleona, Napoleona Ari, kanë qëtë. Qështë të ditë e brezona, qështë. Valja Napoleonit dhe gjenaj Napoleonit Bonaparte. Falim derit, s'na një moj kur gjë. Po qështë.
Sa vole, aso se ame. Mirë që s'u publiku më mallëzum, ju kallëzu tamam. Publik, falenderoj shumë për korrektsinë që cin gjatë kuizit. Po bravo. Bravo, bravo. Sa jo zon. Instinktivisht ndodh që flasin prej publikut. Ja, po ndodh që tut me folën këtu. Ja, shumë asi në rujt se asi Ilberi për shembull nuk fol kurr ku ta din. A ke pa Ilberi si pula, ku ta kshysh në fund të bëj vo. Rezultati përfundimtar. Pes, shtat, pes. Hajtë bërë ju 6-5-0. 6-5-0. Okej. Që për ju qarosim krejtë stafi oksigenit juve. Për vëtë që kemi mundu melin edhe i kara lulla dy herë në tokë. Një herë kumë shkelun, një herë jo. A bënë me ndohë një informacion? Se që ka kemi me burna me këtë shumë? Kërë marim qekë. A ka mundësimi numërë të omani zana se tip ndohë ka që i di numërë dhe në 4 sigur. Qka? Të omani, 1, 2, 3, tak. Për mja njësa i shpicës. Po, gjithë qysh. Të oman, 1, 2, 3, shkurë. Valla jo kena shkel drejta, ju kena bo pytje, asni përgjigje na veç të ju munu, Ameli ju këm ljodhë. Po jo mre, s'tishin kur që të. Falimderit shumë që na këndi arë, urime 8 marsi, urime 7 marsi, se dhe mësu se jemi. A bon me ju falimderu publikisht dhe me i tregu gjithë njerëzve që puna ndjekin, që ne kemi vendos bashkë një të katër tate dhe si kolektiv i artë polisit, që këtë shumë t'ja dedikojmë të kryojmë dy mundësi punësimi për dy mbjetuse të dhune seksuale gjatë luftës, cila do të angazhojnë në Femart, do të punojnë, pra do të fitojnë të mjete dhe dua t'ju falenderoj shumë për mundësinë dhe kemi kërku një mundësi t'il që një ko, shtu që falenderoj që ja keni realizuar ndërë. Që sa bukër. Bravo, Zana, Meli falenderoj. Elira, falinderit, Daniela, falinderit që këni bashkë një. Shumë për juve që këshit fituhesh, për mas i dita unë ajtë. E, pra, Meli të dua shumë. Ju falinderit shumë. Urime 8 marci e pëshinë sot. Une, a? O, bo, unë i falinderoj. Oke. Se, oke. Që ma qatë tomel se për gubin zonë kësë? Jo se shpajtona unë, shpajtona. Se, Meli? Unë e pëshi, unë. Jo, dhe une. Jo, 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 jo. Ja, ja, Meli, jo. Jo, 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 jo. Hajde, mërë, ej.